Një pikë karburanti është grabitur gjatë natës në superstradën Lezhë-Laç. Ngjarja ndodhi pranë kryqëzimit të Shënkollit, ndërsa grabitësit kanë qenë dy persona të maskuar, të cilët ende nuk janë identifikuar nga policia. Sipas të dhënave, ata kanë hyrë në këmb nga pjesa pasme e karburantit dhe në kërcënimin e një shkopi bejsbolli dhe një sendi tjetër që dyshohet të jetë armë zjarri pistolet. Kanë arritur të marrin xhiron e ditës së pikës së karburantit me vlerë 1 milion lekë të vjetra. Pasi kanë kryer grabitjen, dy personat janë larguar sërish në këmb nga pjesa pasme e karburantit, ndërsa në lidhje me ngjarjen është njoftuar më njëherë policia. Blut janë vënë në ndjekje të autoreve, por pamundur ende që të bien në gjurmët e tyre. Në cilësinë e provës materiale është gjetur dhe sekuestruar shkopi i bejsbollit i përdorur nga autoret, si dhe po analizohen kamerat e sigurisë të karburantit të cilat kanë filmuar ngjarjen. Dyshimet janë se autoret mund të jenë të rinj që njohin mirë zonën, por duke qenë se kanë qenë të maskuar, identifikimi i tyre duket mjaft i vështirë.